Në këto pankarta i kanë të shkruajtën. Me to të martën punëtorët e sigurimit të Kekut po shkojnë drejt qeverisë për të protestuar, pasi po konsiderojnë se janë të diskriminuar nga ekzekutivi. Me kompani private, shërbimi sigurimit Kekut më nuk do të nënshkruaj asnjë kontratë. Kërkesës që edhe mbrojtja e sigurimit të funksionojë në kuadër të Kekut u dolën në mbështetje edhe disa kolegë të tyre. Ky departament është huazuar në vitin 2004, 2 plus 1 vjet, me të drejt ligjore atëherë në ligjen themelor të Unikut. Mirë po, asnjë e drejt nuk ka qenë asnjë atë ligjë e asnjë këtë ligjë që kjo kompani të tenderuhet në vazhdimësi. Ata kanë kërkuar që institucionet të kthejnë kokën nga këta punëtorë dhe të mos diskriminohen. Në të kundërtën, ata kanë paralajmëruar grevë nga 24 marsi.